Përfundimin e kësaj rrugë që është 4.6 km e pritën gjatë banorëve të shtimës. Jemi shumë të lumtur, na vijnë shumë na vijnë. Kerët bilim nuk na dëmtohen. Përfundimi i këtij projekti e gëzoi edhe vetë kryetarin e komunës. Sot është një ditë e lumtur, një ditë e gëzueshme për të gjithë qytetarët e komunës së shtimës, sepse po perurohet një nga rrugët kryesore vitale të qytetit, po jo vetëm qytetit komunës së shtimës. Ky është tranziti i shtimës, ashtu njihet, nëpër cilin kryesisht kalojnë makineritë e rënda dhe kjo e lehtëson domthon çarkullimin e trafikut nëpër qytet dhe i ruan rrugët që janë për makinerinë e lehtë. Ministri i Mjedisit, Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës, Libur Naliu, tha se rruga u krye në afatin e përcaktuar kohor dhe kushtoi 1.3 milion euro. Po e prim shiritin për një projekt mjaft transishëm për komunat në rrëthë për qark, pro, për regionin përgjithsisht dhe për komunën e shtimës në veçanti. Projektin e bypassit i cili është financu dhe është kontraktu nga Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës. Aliu po ashtu shtoi se gjatë dy viteve të ardhme do të bëhet lidhja e dy autostradave Ibrahim Rugova dhe asaj Arber Gjaferi, si dhe ndërtimi autostradës nga qafa e Duhlës deri në Banull e që ndërlidhet pasaj me autostradën që shkon deri në Gjilan.